si ka mundësi që i ndaluat doktorata 8 vite në universitete, pa e dini që do thot t'i ndalosh studiozve doktoratën, ta kërkimi shkencor do bëjnë ata në qofë se zbëjnë për, për tezat e tyre që duen t'i zhvillojnë, dhe kthej këtu, e keni kryekput për të vjedhur, e keni vetëm për të vjedhur. Po çfarë kërkimi shkencor keni nevojë ju të bëni kur keni shpikur? Keni shpikur nga laboratori qeverisë. Rritjen me 600 herë të fitimit në 4 muaj. A ekziston kund në botë një standard i tillë përveç se tek ju? Shikoni deri ku çon vjedhja ju. Se si me të vjedhur ju shumë fishoni 600 herë suksesin. Dhe për merit, nga këshilltari Ballukut bëhet drejtori i përgjithshëm i rrugëve tjetri. Keni ju vërtet interesa për shkencën? Absolutisht vetëm për të vjedhur.